Do të vim tani me një tjetër intervistë, un kam në lidhje të drejtpërdrejtë deputetin e vetëvendosjes zotin Dimal Basha. Zoti Basha, përshëndetje. Faleminderit që jeni në Euronews Albania. Përshëndetje edhe për ju, zonja Çiku, dhe përshëndetje për të shikuesit. Zoti Basha, ne do doja që bisedën ta fokusojmë tek një tjetër ngjarje, e cila ka marrë një vëmendje gjatë ditëve të fundit në Kosovë. Bëhet fjalë për një deklaratë kërcënuese në drejtim të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, e bërë nga kreu i OVL-s UÇK-s zoti Klinaku, dhe ka patur dhe një reagim nga ana juaj sot në Facebook, unë kam lexuar dhe ju keni bërë, le të themi përveç zotit Klinaku, keni përfshirë dhe emra të tjerë. Zotin Haradinaj në Mosgaboj, zotin Lushtaku në Mosgaboj. Pse? Pse i keni përfshirë edhe këta politikanë të tjerë? Unë mendoj për shkak se ka një kohë të gjatë që në Kosovë kemi një klimë dhune për duke orkestruar kërcënuesisht në opozita. Për shembull, mund t'i japë ku kanë dhënë shumë fjalime edhe vënë në dyshim vjedhjen e kryeministit të Serbisë. Edhe pse ai ka qenë më dhënë, por i rrohur, ta filloi me vënë në dyshim tek populli mos është njëri i Serbisë. Pastaj kemi zotin Haradinë, një kohë të gjatë, në së cilën intervistë, në së cilën kalim që del të flet, ai thotë kryeministi Kosovës Albin Kurti është një njëri i Serbisë, pra një spion, rrjedhëlç, tradhtor. Tani së fundmi kemi kryetarin e organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s, i cili thotë se unë e justifikon pra vrasjen e kryeministit. Edhe njëkohësisht dhe një komandant tjetër nga rajoni i Drenicës, se kështu ka thotë edhe unë pajtoj, më mirë është ta vrasim një kurdi se ta lëshojmë Kosovën. Dhe çka bën kjo? I kemi dy shtopa. Në njërën anë, këta po thonë që justifikohet vrasja e kryeministit Kurti në një situatë të caktuar. Pra, këta thonë se ne nuk e lëshojmë Kosovë, mirë për kjo nën kupton për tjetër, që i përcjellin që i ka model, se dhe nëse ti me ndonë me ikë për Kosovës, atër justifikohet ose e kryeministit, kurse në asë tonën tjetër, i që me ndonë, përveç e banë për posë, e me ndonë së është një akt patriotik, me qenë se kemi një lider tjetër të opozitës, i cili thotë se është njëri sërbis, dhe vrosë e kryeministit, pa taj mund të cilësot e një që me ndonë si akt trimni. Që me ndoj kemi dy shtota që po kryonë dhe janë shumë të rëzikshme për kratësit. Edhe rjedhe me shtu të nëse të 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 dolet, për shkak se kjo punë të qoj... Po përse tani, përse tani mendoni po kryojt një dhunë, një klime tilë dhune? Po dëgjo, kjo nuk është tani. Unë me ndaj se ko një kohë të gjopë që duzë duke ndërtu kjo narrativ. Kjo po duhet me kuptu që arsyja, se po duhet është një dhe vetë nësi që kanë cekë edhe në postimin tim. E para, këta kanë hukë pushtetin, me këmbi në pushtetit, i kanë hukë tenderët, i kanë hukë terminalit do kanë rore që i kanë, si kanë hukë milionat që i kanë, dhe rrgjë dhe i meshtë, Kosovë e thonjë, ja është duke ju nëllë të gjia. E të ashti, e kanë mundu me fitu pushtetin për mes Vucicit, me shpresën se ne po e hukëmi mbetenit, pastaj me Veriu në vendit, pastaj me kemi post me ambasada, me shpresën se kundështimi ambasadave, kundër nesh, do t'jave pushtetin atyre, kemi posë dhune në kuvën që kanë është kundaj opozitës, dhe unë mendoj se ka o kua e shohin të patje përsush me këthimin e tyri në pushtet, përshak se sot në zgjodë qeverisja në kryje me Albin Kurtin, këta dhe poshuën, përshak se të gjitha sondojës dhe përna e qesin në 2-5%, dhe rja dhe mështë dojmë e kryu, bindja ime, dojmë e kryu në situatin tensionuar, ku në gjisin dhune me shpresë të një qmenur, e kry një veprim të qmenur, edhe me qenë se parrin e eliminu politikë e kryeministin Kurti, ta po shpresojnë që një që me ndorë e eliminan atë fizikisht. Deri aty mund të arri? Unë mendoj se nuk ka rrugë tjetër që me dolë komandant e njërës opozitës që justifikojnë dhunë dhe shohin si akt trimnie. Nuk ka konstatim tjetër që të shanë dhe se për tjilë narrativen që në të kryeministin. E kuptoj, po kjo është diçka shumë e rëndë, zoti Basha. Sot të mu të gaboj është bërë një arrestim sot, një personi që ka për një deklaratë të tilë, që ka përmëndur vrasjen.
po shakoj të nësë për publikën, me njërë pas tyre deklaratave, del një qmendur edhe thot se duhet të vritët kryeministri Kurti. Del e thot se është akt trafik, është ka po pane në politikat të tjetë dhe duhet të vritët. Kjo të regon se dhe që kanë gjithë një njëri i cili aje vetëm e ka thënë publikisht, më mendoj se po të shmendë dhe tjerë se ndoshta mendojnë të njëjtë sen, edhe mujnë me vepru. Po kjo vjen si nxitje dhunës nga komandant e njerëz që udhëheqin me organizata të veteranëve të luftës, e që më mendoj nuk i ban der as luftës e as veteranëve. Në këtë, pra këtu po flisni për kryesisht për komandant, janë ata iniciues apo edhe politikanë? Edhe politikan aktual të Kosovës. Ju përmendën zotin Haradina, nga ana e Partisë Demokratike të Kosovës, për shembull? Po, dëgjoj, nëse e përcjellim narrativën në këtë vend, ku fjalimi është një jetë sërbis, vinë edhe prej partive të tjera. Kemi edhe deputet të Lirisë Demokratike që e vënë në dyshim jetesën e zotit Kurti në burzë të sërbisë. Për shkak se thonë, ndoshta se e ka lëshuar atëherë Miloševiçi, po mundi që ka qenë spion. Por është një ndërtim i narrative që vjen nga të gjitha. Po po thonë se Zoti Haradina ka qenë edhe komandant, edhe është deputet, edhe është politikan, dhe ka qenë ish kryeministri i Republikës së Kosovës. Mirë po kjo e krijon një atmosferë ku ka thonë ne nuk e bëjmë këtë veprim, mirë po justifikojnë. Edhe thot ai kryetari i organizatës së veteranëve të luftës së Kosovës, thot më mirë e pra sa Albin Kurti se sa lëshoi Kosovën. Mirë po thotë nuk do ta lëshoj Kosovën. Mirë po për njerëz tjerë zot më çmendur që do ta lëshoj Kosovën, ai justifikon rrosjen e kryeministit. E kuptoj. Kjo është për rrezik të madh. Në fakt, përpjekje për të eliminuar politikisht, dakor, kjo do të ishte e kuptueshme, ëh, narrativa e vazhdueshme për të krijuar një propagandë antiqeveri, kjo është normale. Por të ketë një synim të tillë për përpjekje, për të eliminuar fizikisht, kjo është diçka e rëndë. E konsideroni është ky një moment i vështirë që po kalon qeveria Kurti dhe Albin Kurti në këto momente, zoti Basha? Zona Çikligu, kryeministri Kurti kalon kohë të vështirë, as qeveria. Ne jemi qeveria e Republikës së Kosovës, po zhvillim më të madh ekonomik në rajon. Ne rëndojmë të portë në liritë të shprejës, rëndojmë të portë në zhvillimin e demokracisë. Qeveria është duke shkëlqyshme dhe qytetarët janë të përfituar si pasojë. Kush është duke kaluar, apo kush shumë të vështirë është opozita. Për shkak se mas 2 vite qeverisje, kriza e vendosur se vazhdon të jetë 50%. E nëse e përkthejmë vetëm në numra, për shkak se kurancin është edhe për publikun shqiptar atë Shqipërisë. Lëviza vetë vendosje, zjedet e fundi kemi mojë 62% soj për këtë vëtëve të shqiptore. Shkak se ne kemi një numër të rezervuara. Ne kemi 62% për kohet të popullit, tas vetëm shqiptor, duke i përjashtuar minoritet. O, kjo rritje e që të shqiptorin, duke mos harruar, tani kemi ligjin që e të janë votimin e qytetarëve tonë për ambasada, e që besoj fiturja ju nështë edhe ma e thëmë, unë mendoj që ta nuk janë të një rrugë për më këthy, edhe kam përdor dhunë, kam përdor të regla tjera, edhe mendoj që ta shti kam përdu me për ju një stot tensionuar, duke me japën me mendima me para mendima apo jo, po duke janë të nxit ku mund të qojnë në eliminimin të kryeministit.